Para krahut. Kush është para krahut? Kush është? Pjesa e përparë e krahut. Kush është para krahut? Kush është krahu? Para. Ja, s'do më pëlqen atë. Se do Është shumë para e krahut. gjatë edhe nuk ke se si. Flas për kuptimin e shprehjes. Po mendoj se përshtatet aty ku e kam. Te shtylla kurrizore. Edhe nuk është uh, shumë e dallueshme. Nuk e dallon dot se çfarë është shkruar, se është lloji i shkrimit të tij. Ashtu ha? Po ti e shef atë? Unë e kam, s'kam nevojë ta shoh, e kam, e di. Unë e kam bërë. Jo, për ta bërë se ke bërë ti bërë. Unë e kam kërkuar ta bëj. Ashtu ha? Ke tatuazh Demiri? Asnjë. Si ke qef? Si kam pas ndonjëherë. Nuk jam fans i asaj gjës, po që Ç'ne se zakonisht artistët janë kështu shumë po unë jam i të poshtër. mbushur me Unë jam i poshtër. Ti je thjesht i vjetër. Artist i vjetër. Edhe i vjetër në moshë. Të the ti se tash. Po le le ato buzit ato shprehjet, mos i përdor ti. Ta ra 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 ra. Bëhem pak më kreative. E pra, Janë zonë, janë zonë. janë zonë me ato shprehje. Janë Cilat? zonë. Po këto më artisti i vjetër, Ky mosha. është mendimi im, unë s'kam pse flas me fjalë të tjera, besoj është kuptuar që unë kurrë nuk e kam të tendencën të përdor shprehje që i përdorin njerëzit Jo, zakonisht. Edhe kur bjer- bëjnë bjer debate, ti je asesisht. zero, ti je kështu, s'më pëlqen fare. Çfarë më thënë vjetër?